dhe qeveria duhet të çmontoj organizmat totalitare, sidomos sigurimin. T'i çoj përshëndetjet presidentit Bush dhe shprehu shpresën se presidenti Bush shpejt do të vizitonte Shqipërinë. Enormous windfall for Russia when energy prices are 50% higher than they were a year ago and 100% higher than they were during the 4 years we were in office. And colleague, Ambassador Merjan, is representing one of our most important NATO allies. Can't. What he said about, NATO's operations, NATO's way of handling these issues. Aty pastaj deklaroi që unë duhet ikë ke studentët, se studentët ju e dini që ka disa dita që janë në grevori. Moved from the SWIFT international banking system, but the Germans in particular have strongly opposed this. Kriza në Ukrainë ka mbuluar gjithë median amerikane. Çfarë tha ish drejtori i CIA-s dhe ish sekretari i shtetit Mike Pompeo? This is part of his theory of the case of the greater Soviet Union, right? He wants to go back and have a buffer for his country. I think he feels this personally. When I spent time with him, he would talk about greater Russia and Russian history. We saw him explicate that a little bit. I guess it was yesterday when he made his long speech. He feels aggrieved and he wants to vindicate that. So I think that's one piece. Second, I think he sees a weak West. I think he sees a weak United States. I think he sees Germany that is a supplicant because of the energy needs. And he thinks he can push and push and push. So your point about the cost and benefit, I think he believes that the cost will end up ultimately being something he can truly manage. The upside, if you're Vladimir Putin, is that you get to create and sow chaos in the West. Center of his personality. I don't think there's any doubt about that. And you're right about some of the costs, but remember, he's been through this before. When he took Crimea, he was threatened with big sanctions. He survived just peachy. He just needs to take care of his 8 oligarchs. If the Russian people suffer, not his first choice, but not the end for him. And finally, don't forget the benefit he's getting. I don't know what it's trading at as we sit here. $97 a barrel, $98 Brent crude. That is an enormous windfall for Russia when energy prices are 50% higher than they were a year ago and 100% higher than they were during the 4 years we were in office. Ambasadori i Turqisë Merjan në Washington u paraqit nga ish ambasadori amerikan Tirane Jeffrey për median e huaj, tha se presidenti turk ka theksuar NATO nuk duhet merret vetëm me fjalë. And colleague, Ambassador Merjan, is representing one of our most important NATO allies here in Washington, D.C. But there is one thing which is very clear and said by President Erdogan this morning, their noontime, that NATO should do more than speak. I really recommend you to go to visit Twitter of Turkish President's Twitter account. What he said about, NATO's operations, NATO's way of handling these issues. I think NATO member countries should do more than speaking, talking, gathering, I hope this afternoon when NATO leaders meet, we'll see some kind of positive remarks and positive steps, concrete steps. Because at the end of the day, tragedy is taking place in Ukraine. Just like it was taking place in Afghanistan long years ago, in Syria as we speak right now, in Libya, in other places. And if we are not united, if we don't have not only a single voice, but same strategies, but also we are creating a lot of destabilizing regions. And it may take long time. The farther it is, we don't probably feel how this destabilization affects people's life. Sa I kishte folur disa herë personalisht lidhur për minoritetin grek. Minoriteti grek jeton si shumica e shqiptarëve, tha Alkia. Nëse gjërat janë keq për shqiptarët, janë keq edhe për grekët. Nëse janë mirë për shqiptarët, janë mirë
për minoritetin grek gjithashtu. Alia shtoi se nuk ka shtypje ndaj minoritetit grek. Sa për priftërinë grek, Shqipëria ka leri fetare. Përsa i përket konsulatave, edhe Shqipëria ka dëshirë të hap konsulata në Greqi. Ai e mbylli takimin me kërkesën e tij, t'i çojë përshëndetjet presidentit Bush dhe shprehu shpresën se presidenti Bush shpejt do të vizitonte Shqipërinë. Drejtori i Heritage Foundation i Institutit Margaret Thatcher Neil Gardner thotë që elita e BE-s i vjen mbas interesit dhe qefit Putinit. Countries like Great Britain, Poland, the Baltic states, some of our Central Eastern European allies, who have been very strong and robust in the face of Russian aggression, who have been, going out of their way to try and appease Russia. And you've seen all sorts of peace missions being sent by, the French and the Germans off to Moscow. So, you do have a Europe that is very divided, not least because so many European countries are energy dependent upon Russia. The Germans, for example, derive over 50% of their energy supplies from the Russians. And so, German politicians have been for many, many years, I would say, quite favorable towards Moscow and certainly opposed to tougher measures against Putin's regime because they rely upon Russian energy supplies. The French are also heavily energy dependent. The tough sanctions that we need to see applied against Russia. So, for example, the US and the UK have both supported the idea of Russia being removed from the SWIFT international banking system. But the Germans, in particular, have strongly opposed this. Germany is the dominant power in the European Union. And so what Germany says goes within the EU. And so we don't see SWIFT included in the sanctions that Joe Biden outlined today. And I think it's also, quite a failure on the part of the Biden administration not to apply greater pressure upon Germany and other European countries to get on board with some of the tougher sanctions. Nën sekretari e Pentagonit Sean Skelly thotë që trupat që po dërgojmë në vendet e NATO-s tregojnë për kushtimin ton me aleancën dhe janë programe mbas konsultimeve që bëhen një vit më parë. Amerika do të mbrojë çdo vend të NATO-s. NATO commitments. This is about our allies. Where these forces are going. It's about assurance and deterrence. We have force structure and we have global force management policies that make different types of forces available for deployment on different time frames. Many of the forces that are moving today are ones that were pretty much in the hopper to go if a crisis arrived at any one time. That's how we build the forces every year, starting over a year ahead of time to let us know what we want each year. Significant amount of consultation and planning goes into what is the right mix because we're always trying to satisfy the governing national defense strategy, national military strategy at that time in accordance with the national security strategy. Condoleezza Rice ka theksuar se Bush donte që në vitin 2008 Ukraina dhe Gjeorgjia të hynë të NATO, kundërshtoi Gjermania. I mean, told us at the NATO Council in 2008 that Ukraine was a made-up country. And I remember then listening to the interpretation, thinking, did I just hear what he just said? And he obviously believes that because, from his point of view, this is a country that was really never independent for most of its life. It was really a part of Russia, et cetera, et cetera. But I do think that the question of whether American credibility has taken a hit. And there, I would say Afghanistan is a problem. Senati Amerikan ka kërkuar sanksione edhe më të ashpra. That are uniting NATO in ways that it hasn't been united in a very long time. And the real threat is coming from Russia. So I look forward to this discussion, and we will continue to try and do everything we can in Congress to also provide deterrence to what Putin is doing.
Profesori Sotkin kujton se çdo gjë ka filluar nga Jalta, problemet me Bashkimin Sovjetik që u tolerua më shumë se ç'duhet nga Roosevelt dhe Churchill, dhe ai që ishte legjendar, generali Patton, kërkonte që ta sulmonin Bashkimin Sovjetik, të mbronin Europën. Ai nuk e lejua të merrte Berlinin, Vienën dhe Pragën. Ta ndjekim. A sovereign country. Well, Stalin has the idea of a sovereign country that it obeys a diktat from the Soviet Union. Roosevelt and Churchill have a different view of what a sovereign country means. So Stalin signs these agreements, which Roosevelt and Churchill come home and oversell because they're politicians in a democracy where we have real elections. And then Stalin signs these agreements because he can interpret these terms as he sees fit, because he's the one who's got the troops on the ground. And by the way, when he stands for re-election, the outcome is predetermined. So it's not Czechoslovakia, it's not Poland. Those places were tragic in what happened to them, although they were also complicit in their own outcome, we have to say, to a certain extent, because Poland had communists and Czechoslovakia had communists. A ishte perëndimi në mbrojtjet Ramizalisë në vitet 90, fatkeqësisht edhe mund të ketë qenë. Hapja ambasadës amerikane vetëm 3 ditë përpara zgjedhjeve të para të vitit 91 tregonte se ata mund të bashkëpunonin edhe me Ramizalin. Në vizitën që Ramizalia kishte bërë në Washington, është zhdukur 2 ose 3 orë nga rojet e tij, ka pasur të birin me vete, ka ide që është takuar me një zyrtar të lartë, mbas edhe me presidentin Bush. Baker kur vjen në Tiranë, ka materialet origjinale të dhëna nga Departamenti Amerikan të Shtetit, i ka sjell të falat nga presidenti Bush, ndërkohë që Ramizalia ka thënë do të ishte diçka historike, një vizitë e presidentit Bush në Tiranë, dhe ka kërkuar të paraqiste ftesën e tij presidentit Bush, dhe sekretari Baker i ka thënë që do të mundohem ta bëj të interesuar presidentin, por ai ka kohën shumë të ngjeshur. Fakti i ri, ai e mbylli takimin me kërkesën e tij t'i çojë përshëndetjet presidentit Bush dhe shprehu shpresën se presidenti Bush shpejt do të vizitonte Shqipërinë. Në diskutimet që ka pasur me Ylli Bufin dhe me Gramos Pashkun, mësojmë se borxhi shqiptar ishte $400 milion, ndërkohë që deficiti i buxhetit që 80%. Shqiptarët thonë që ta paguajnë borxhin për duam kohë shumë. Borxhi ishte ndaj bankave të Zvicrës, Francës dhe Italisë. Falenderuar sekretarin për rëndësinë e vizitës si një shenjë hapjes së Shqipërisë me botën. Sekretari Baker tha se ishte prekur shumë nga mikpritja që shprehte dëshirën e popullit shqiptar për reforma politike, ekonomike dhe të besimit. Ai u prek nga vlerësimi i popullit shqiptar për vlerat e SBA-s si simbol i një të ardhme më të mirë të premtuar nga liria e tregut. Derisa Shqipëria do të mbështesë për kushtimin të parimet e demokracisë dhe të drejtat e njerëzit, Amerika do të jetë me ju, tha sekretari Baker. Ai që i lumtur që SBA do të mbështeste aplikimin e Shqipërisë për në OSBE. Kryeministri Bufi foli për problemet e shumta, e para kriza e thellë ekonomike. Sekretari foli për lidhje dypalshe, duke theksuar se SBA po vazhdon dhe po vëzhgon ndryshimet e mëdha që po ndodhin në Shqipëri. Amerika ka qenë në një proces të njëjtë në vende si Çekoslovakia, Rumania, Polonia, Bullgaria dhe Hungaria. Ne e dim se sa e vështirë është. Baker tha se disa herë do t'ju bëjmë trysni se çfarë duhet bëni, por gjithmonë në mënyrë konstruktive dhe me frymë miqësore. Nuk duam të ndërhyjmë në punë të brendshme. Sekretari theksoi se, siç i kishte thënë më herët Bufit, nuk do të ketë më të burgosur politik. E rëndësishme është të mbani zgjedhje të lira dhe të gjitha partitë të kenë kohë të barabartë në media. Bufi u përgjigj se Shqipëria sa më shpejt do të formojë sistemin ligjor.
Sekretari ngriti problemin e emigracionit të lirë nga Shqipëria. E drejtë e njerëzve për të udhëtuar është shumë rëndësishme dhe qeveria duhet të çmontoj organizmat totalitare, sidomos sigurimin. Ai tha se në Rumani mbajtja ende e organizatës së sigurimit ka frenuar reformat. Bufi tha se sigurimi po kalon mes një ristrukturimi themelor dhe do të shkëputet nga roli politik. Sekretari shtoi se ushtria duhet të kontrollohet nga civilit. Bufi e siguroi se kjo po ndodhte. Bufi ka kërkuar ndihmë rreth 40 milion, 50 milion dollar ndihmë ushqimore. Baker ka premtuar vetëm 3 milion dollar qumësh plur, sepse ka marrë një letër nga Kongresi Amerikan. Ata nuk besojnë në reformat, ne do të vazhdojmë t'ju vëzhgojmë. Sekretari tha se e dinte që është shumë e vështirë, por në Amerikë ka njerëz që nuk e besojnë se Shqipëria po bën reforma të thella. Ai tha se ka marrë një letër nga Kongresi dhe do të ishte i kujdesshëm me dhënien e ndihmave. Ndërsa ju të vazhdoni me reformat, ne do të jemi më bujar. Bufi tha se për 6 muaj janë bërë hapa që tregojnë se do të përparojmë. Sekretari u përgjigj se do të fliste me ndërkombëtarët të vlerësoni nevojat shqiptare. Ndërkohë, jemi gati t'ju ofrojmë 3 milion dollar ndihmë për qumësh plur. Bufi tha se ka nevoja të mëdha për ushqime dhe nevojat shkojnë 40 deri në 50 milion dollar për ushqime. Ai thotë që duam të ndihmojmë në ndërtimin e institucioneve demokratike dhe të kushtetutës. Shpesh ne do t'ju japim urdhra se çfarë duhet bëni, por duhet ta themi miqësisht si miq, sepse nuk duam ndërhym në punë të brendshme. Në fakt sot po ndërhyn shumë. Sekretari e sqaroi se ndihma si total do të shkojë 6 milion dollar. Është vetëm si fillim. Ne do të vështrojmë përparimin e Shqipërisë. Ndërkohë do të ndihmojmë në hartimin e kushtetutës. Kjo, nëse ju doni që ne t'ju ndihmojmë. Ne nuk duam të ndërhyjmë në punë të brendshme. Do japim një grant për 50.000 dollar për libra për demokracinë, si dhe një program për të ftuar 6 ose 8 deputet shqiptar të trajnohen në SBA për 30 ditë. Duam t'ju përfshim në programet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, por kjo varet nga përparimi juaj me reformat. Sekretari tha se standardet janë: 1. Sundimi i ligjit, 2. Respekt për të drejtat e njeriut, dhe 3. Sistem shumë partijak, pastaj zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkohë, ndërhyri zëvendës kryeministri Gramos Pashko duke theksuar se buxheti është 80% negativ. Ai tha se Shqipëria është mes 2 sistemesh dhe në një pikë të zeros absolute. Pashko tha se plani i tij ekonomik qëndron mbi 2 faza. E para të krijojmë një sistem financiar. Aktualisht Shqipëria nuk ka një sistem bankar funksional. Në tetor do të kalojmë në parlament sistemin e ri financiar. Sekretari e pyeti a ja kishin treguar FMN-s programin. Pashko tha se jo, pasi bëri me kokë nga bufi, dhe tha se kemi ende disa mospërputhje në qeveri. Sekretari tha se donte ta shikonte programin përpara se t'ia paraqisnin FMN-s. Bufi tha se kanë ardhur 2 ekipe të FMN-s dhe ne do të nxisim pronën private. Sekretari tha se Amerika do konsideronte ardhjen e korpusit të paqes në Shqipëri. Bufi tha se kjo do të jetë me interes për Shqipërinë. Pashko ngriti problemin e borxhit. Borxhi shqiptar shkon afro 400 milion dollar në shumicën ndaj bankave tregtare në Itali, Zvicër dhe Francë. Shqipëria do e paguaj borxhin, por kreditorët duhet të rikohojnë datat e pagesave. Të cilit përpara se të nisej në Shqipëri, i është dhënë një memorandum ku i thuhet që situata siç është në Shqipëri, do takosh kryeministrin Bufi, zëvendës kryeministri i PD-s, do kesh takim me NGO-t, i rekomandohet që 10 minuta të shkojë tek selia e PD-s, si dhe tek legata italiane që mban ende godinën e ish ambasadës amerikane. James Baker i është sugjeruar se të flas dhe ka qenë shumë dashamirës me të dhe
Takimi ka nisur me ju sjell përshëndetjet e presidentit Bush. Sekretari takoi presidentin Ramiz Alia te Pallati i Brigadave. Alia tha se është një vizitë historike me rastin e hyrjes së Shqipërisë në OSBE dhe rivendosjeve të marrëdhënieve diplomatike me SBA-n. Presidenti falenderoi presidentin Bush që bëri që këto të realizoheshin. Sekretari tha se ishte prekur shumë nga pritja e madhe. Ai solli përshëndetjet e presidentit Bush për presidentin Alia. Alia i tha se Shqipëria është përfshirë në transformime demokratike me ndryshime në sistemin politik dhe ekonomik. Por është një nevojë e madhe të ruhet stabiliteti politik. Shqipëria do hyjë në ekonominë e tregut dhe do të rrisë nivelin e të drejtave të njeriut. Kjo nuk është e lehtë, tha Alia, dhe nuk arrihet për 5 ditë. Shqipëria, shtoi ai, do mbështetet te ndihma e miqve përfshi SBA-n. Rruga është e hapur për më shumë përparim, tha Alia. Sekretari tha se është dakord praktikisht me çdo gjë që tha presidenti Alia. Ai tha se ka vetëm një mosdakordsi për ritmet e shpejtësisë të reformës ekonomike, sidomos për historisë së izolimit të Shqipërisë. Ndërkohë që Alia, gjatë prezantimit situatës, ka thënë që ne duhet ruajmë stabilitetin politik, duhet ruajmë territorin shqiptar, pra nuk është për reformat shpejta. Ndaj hapat, tha sekretari, duhet të jenë agresive, se hapat e vegjël krijojnë dhimbje më të mëdha. Nuk ka asnjë rrugë tjetër vetëm se të vazhdoni me transformimin. Amerika do t'ju ndihmojë derisa ju t'jeni të përkushtuar për reformat dhe pronën private. Dhe sekretari i shtetit thotë jam dakord me çdo gjë që thatë, por vetëm me këtë hapat e vegjël sjellin probleme të mëdha. Duhet bëni reforma radikale. Ne do t'ju mbështesim, Alia thotë që ne do të mbështetemi te miqtë tanë, edhe tek SBA e konsideron vend mik, dhe do të ishte diçka shumë e mirë një vizitë historike e presidentit Bush në Shqipëri. Ramiz Alia e siguroi se Shqipëria është kushtuar për transformim dhe për reforma. Alia tha se mbështetja amerikane është shumë e rëndësishme. Do ishte një zhvillim shumë pozitiv, tha Alia, sikur presidenti Bush të vizitonte Shqipërinë. Sekretari i tha se kur të kthehej, do t'i tregonte presidentit Bush për pritjen në Shqipëri. Do të shikoj se si ta bëj të interesuar presidentin Bush të vi për vizitë në Shqipëri, por koha e tij është shumë e ngjeshur. Sekretari pastaj u kthye te disa çështje politike. Ai tha se sa ishte kthyer nga Jugosllavia dhe ishte shumë i shqetësuar për gjendjen. Ai tha se çbërja e Jugosllavisë do ketë pasoja për fqinjet, sigurinë dhe paqen në rajon. Ai ka folur me serbët për të drejtat e njeriut përfshi Kosovën. Duke ndruar temën, sekretari tha se ministri i jashtëm grek i kishte kërkuar që ai të bisedonte me presidentin Alia për gjendjen e minoritetit grek në Shqipëri, veçanërisht të lejonte klerin ortodoks të vinte në Shqipëri nga Greqia që të drejtonte kishat për minoritetin grek. Ministri grek kishte ngritur problemin e rritjes së numrit të konsulatave greke. Në fund, ministri grek kishte kërkuar për shpërndarjen e ndihmave për minoritetin grek dhe përgjegjësinë e Shqipërisë për trajtimin e minoritetit grek sipas kartës Helsinkit. Duke u përgjigjur sekretarit, presidenti Alia tha se ai ishte i shqetësuar për ç'përbërjen e Jugosllavisë dhe çfarë do të ndodhte me fqinjet. Shqipëria e ndjek nga afër situatën në Jugosllavi, sepse janë 3 milion shqiptarë që jetojnë në Jugosllavi. Shqiptarët ne nuk po kërkojmë bashkimin, por ka shumë probleme me të drejtat e njeriut. Shtypja e popullsisë shqiptare është një infeksion i madh i Jugosllavisë. Alia shtoi se ne duam paqe, stabilitetin politik në Shqipëri, por kjo lidhet edhe me Kosovën. Ai tha se Jugoslavia nuk e njeh Kosovën dhe ata janë në pushtimin e Serbisë, tha presidenti Alia. Sekretari kërkoi Alis a mund të bindë shqiptarët në Kosovë të marrin pjesë në procesin politik në Jugoslavi, në vend që ta bojkotojnë? Alia ju përgjigj se kjo është çështje e popullit të Kosovës. Shqipëria nuk ndërhyn në Kosovë.
nuk bëjmë ndryshe se jemi vend i vogël. Sekretari i tha se duke marrë pjesë në procesin politik, shqiptarët mund të krijojnë një parti politike të shumicës dhe është e rëndësishme të mënjanohet gjakderdhja. Lidhur me mesazhin prej ministrit grek, Alia tha se ai kishte folur disa herë personalisht lidhur për minoritetin grek. Minoriteti grek jeton si shumica e shqiptarëve, tha Alia. Nëse gjërat janë keq për shqiptarët, janë keq edhe për grekët. Nëse janë mirë për shqiptarët, janë mirë për minoritetin grek gjithashtu. Alia shtoi se nuk ka shtypje ndaj minoritetit grek. Sa për priftërinë grek, Shqipëria ka leri fetare. Përsa i përket konsulatave, edhe Shqipëria ka dëshirë të hap konsulata në Greqi. Por ideja që Bush i ka dërguar të fale përshëndetjet ngrohta dhe Ramiz Alia e ka ftuar në Tiranë e ndryshon atë situatë politike të asaj kohe. Addressing a crowd in Tirane, Albania, the most closed society in the world for 50 years. I go to Tirana, the first high-ranking American official ever to go there in 55 or 60 years, to address a crowd in a city of 250,000 people, and 450,000 people show up from all over the country. They've come in, and they're chanting freedom and democracy, and they've got signs out there with my name on it. And they weren't there to greet me; they were there to greet the idea that the United States of America represents, to greet freedom. And it was a really emotional experience. John Dancy with NBC News was on the trip with us, and he'd been a political reporter for years and years covering political events here in the United States. He said he'd never seen anything like it. And I must say, I'd in 5 presidential campaigns. Sekretari takoi organizatat jo qeveritare në Hotel Dajti. I pari foli Sali Berisha i Partisë Demokratike. Ai e falenderoi sekretarin për atë që e quajti ditë historike, pas shumë vitesh dëgjimi fjalëve të hidhura për Shqipërisë për SBA-n, sekretari e pa vetë se këto fjalë nuk kanë ndikuar në miqësinë e popullit shqiptar ndaj Amerikës. Ne, të Partisë Demokratike, kemi në zemrat tona parimet e Helsinkit. Kur Shqipëria ishte e izoluar, intelektualët nuk e pranuan kur marksizëm-leninizmin. Ne kemi nevojë për ndihmën amerikane dhe po konsiderojmë ndihmën e Institutit Demokrat dhe Institutit Republikan. Ata kanë bërë të mundur që shumë shqiptar të vizitojnë Amerikën muajt e fundit. Berisha tha se shqiptarët e kanë vrarë komunizmin, por po përballemi me mbetje toksike. Duhen gjetur rrugë të rehabilitojmë me mira të burgosur politik që kaluan shumë vite në burgje. Sekretari i tha se e ka ngritur problemin e të burgosurve politik me ministrin e jashtëm dhe kryeministri i ka premtuar se të gjithë të burgosurit politik do të lirohen. Sekretari tha se ne do të vazhdojmë të bëjmë trysni për lirimin e tyre. Sekretari tha se kishte ngritur problemin e sigurimit dhe duam ta dim nëse qeveria po vazhdon të mbaj premtimet. Berisha vazhdoi se pa shkatruar sistemin e kaluar dhe pa ngritur një sistem të lirë, Shqipëria nuk. Berisha shtoi se censurimi i kohës së Stalinit ka ikur, por media ende nuk është e lirë. Shqipëria ka nevojë për ndihmë teknike për të ndërtuar institucione demokratike. Gjithashtu tha, ka nevojë për ndihmën financiare. Berisha shtoi një problem tjetër janë shqiptarët në Jugosllavi. Milošević është një stalinist dhe problemi i shqiptarëve në Kosovë është problemi i vëllezërve shqiptar. Shqiptarët në Kosovë duhet të trajtohen
me të drejtat e minoriteteve të vendosura nga OKB-ja. Berisha shtoi se opozita është tyrë që të bënte zgjedhjet të parakohshme në mars. Rezultatet do të jenë ndryshe. Sekretari i tha se njëjti proces ka ndodhur edhe në Bullgari, ku komunistët humbën qytetet, por fituan fshatrat. Opozita duhet të konsiderojë më shumë bashkëpunimin për një rezultat më të mirë në zgjedhje. Ai tha se ka një përvojë në politikë dhe bashkimi është shumë i rëndësishëm për opozitën. Folsi tjetër ishte Sabri Godo i Partisë Republikane. Ai tha se Partia Komuniste ende kontrollon shumicën e pushtetit lokal dhe kjo duhet të ndryshojë. Më pas foli Skënder Gjinushi PSD-s. Ai tha, vizita e sekretarit është ndihmë shpirtërore për shqiptarët për të kapërcyer krizën. Ai tha se është entuziast se në zgjedhjet e ardhshme opozita do të fitojë. Folsi tjetër ishte Rushdi Çoba i Partisë Popullore, Partia Kristiane Islamike. Ai bëri eko idesë Berishës për lirimin e të burgosëve politik. Folsja tjetër ishte Marieta Liarja e shoqatës Shqiptarët për Shqiptarët. Ajo tha se shoqata e saj ishte kushtuar në ndihmën ushqimore dhe Shqipëria ka nevojë për ndihma të konsiderueshme ushqimore. Folsi tjetër ishte Gëzim Shima i sindikatave të pavarura. Ai tha se sapo qeliruar pas 28 vitesh burg. Ai tha se do luftonte derisa komunisti të vdiste. Më në fund, foli dhe një përfaqësues i Omones dhe tha se komuniteti duhet të sigurojë të drejta sipas dokumentit të Parisit të OSBE-s. Është një material pra faktik dhe ne do të sjellim fokus her pas here pikërisht zbardhjen e këtyre materialeve për të treguar historinë reale. Ja, ç'thamë javën e kaluar për sërheqjen i cili ishte vetëm për autonomi për Kosovën, për të drejtat njerëzit, për të jetuar më mirë, dhe ajo që më krijoi një lloj hapie ishte se ai ishte i ashpër ndaj presidentit, figurës legjendare Ibrahim Rugova. Ta ndjekim edhe një herë. Të vazhdoi trysnin ndaj Miloševićit për të arritur një zgjedhje mes negociatave. Qeveria thot se një autonomi është më shumë se çfarë priste Beogradi, por më pak se sa presin kosovarët. Zgjidhja mund të përmbajë sipas Sereqit një lloj far vetëvendosje dhe pranim i kufive aktual. Negociatat mund të kërkojnë demilitarizimin, arsimimin dhe shëndetësi më të mirë për shqiptarët. Sekretari tha se politikat e mosdhunës janë vendimtare, si kusht për SBA-n dhe Europën që të mbështesin Ibrahim Rugovën. Sekretari tha se mbështetja është ndaj politikave të tij të ndryshimit paqësor. Sereqi tha që është dakord, por kishte frikë se Rugova po humbiste autoritetin në sytë e shqiptarëve etnik përballë shtypjes sërbe. Sekretari tha se i kishte bërë trysni Miloševićit për shtypjen në Kosovë dhe do të vazhdojë të bëjë trysni. Sekretari shpreson se pas kësaj Milošević do të hyjë në diskutime për më shumë autonomi për Kosovën. Natyrisht thuhet që Ukraina janë rus, sipas Putinit, edhe pse ata kanë qenë pushtuar her pas here nga Polonia, Lituania, kanë pasur një shtet të pavarur 1917 deri në 1920, pastaj janë pushtuar nga Bashkimi Sovjetik. Në rang republike i ka ngritur Krushovi, i cili është Ukrainas, janë mbështetur, Krimeja është dhënë dhuratë nga ai dhe Putin vazhdon me idenë që ky shtet nuk ekziston. Ja ka thënë dhe presidentit Bush në 2008 dhe vazhdon përsëri me teorinë e tij për të krijuar atë që nuk krijohet më Bashkimi Sovjetik. Pse ndërhyri tani? Ndërhyri tani se mendoi që Biden është i dobët. Në qoftë se do të ishte Trump, a do të ndodhte ndryshe, apo do të kishim një luftë bërthamore? Askush nuk e di. Ja shto Trump. Putin, because Putin is an interesting guy, but he's a little bit, he loves comedy, believe it or not, and he loves sarcasm, and usually I'd ask him about a question, and he'd say things like, oh, they're sort of like nothing. I asked him about China, and he was very serious. He said, exact words, they are a great and powerful force
They are a powerful, powerful nation. There was no smiling. There was no anything. There's 150,000 or so troops poised to invade Ukraine. No one knows if he's going to do it or not. So my question is Putin ready to start a war? Do you think he wants to do that? Okay, first of all, you never heard about this when I was president. You never heard about this. They didn't have hundreds of thousands. I hear it's up to 175 and going to 200,000. It's a lot of people. You never heard about Taiwan having bombers flying all over the place. They're flying bombers over because President Xi respected our nation. I won't even say respected me. He respected us. He respected us as a nation. He respected me. And Putin respected us as a nation, respected me. I got along with both of them. And frankly, until COVID came in with President Xi, I had a great relationship with both of them. But you know what? I think he's negotiating. Now, when you dealt with Putin, did you see anything about him that was worthy? I mean, look, Russia's people hack us. They try to interfere in our elections. They give us a hard time. And you know Putin knows about all that. And we hack them also, by the way, but that's okay. But was there anything worthy about Putin? Did you have any common ground? I think he has a great way. He's a leader. He's sharp. He's at the top of his game. Our guy was never at the top of his game. Në takimin që Trump ka pasur në NATO, ka thënë që përse ne duhet të mbrojmë Gjermaninë kur Gjermania ble gazin rus. Përse ne duhet të mbrojmë ju. Dhe kur presidenti austriak ka bërë një pyetje nëse rusët do të na sulmojnë, a do të na ndihmoni, tha jo. Lidhur me artikullin 5, më duket nonsens, thoshte Trumpi asaj kohe. Pse duhet futemi në luftë për vende që krijojnë probleme? Krizën e madhe të Ukrainës, natyrisht që problemet me Ballkanin duket sikur hijezohen, por Blinken thotë që Putin kërkon të shkojë më tej. Bideni tha diçka tjetër, që ai kërkon të ringrej Bashkimin Sovjetik, çka nuk mund të ngjas. Ndërkohë është kërcënimi kinez, por në Shqipëri kemi zgjedhjet vendore, zgjedhjet lokale dhe është e habitshme se si po sulmohen duke i kthyer si zgjedhje politike. Ajo që ndodhi me ambasadoren Yuri Kim tregon edhe një herë që ajo ka një orientim nga Departamenti Amerikan i Shtetit që të jetë e ashpër dhe të vazhdojë luftën ndaj Berishës, po ndërhyrje kaq haptës në punë të brendshme në sistem zgjedhor nuk ka ndodhur ndonjëherë. Por një vend që ka dhënë $1 miliard ndihmë për 30 vjet ka të drejtë jetë arrogant. Natyrisht ajo e ka marrë këtë post duke përfituar nga përqindjet e minorancave, LGBT, njerëzve me ngjyrë, dhe ky do të jetë posti i saj më i madh. Natyrisht ndjehet e friksuar se Berisha mund të fitojë 1 ose 2 bashkim, nga pollët e fundit del që Shkodrën e merr, dhe kjo do të ishte si një suplak ndaj saj. Sepse ai mund të jetë non grata, dhe kjo është politika e Departamentit Amerikan të Shtetit, por nuk mund të ndalosh dikë që të jetojë si fizikisht, por dhe politikisht në vendin e tij, edhe pse ka një kufizim të mos shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një sfidë e madhe midis Berishës dhe Yuri Kim, dhe zgjedhjet e 6 marsit do të tregojnë se cili do të jetë fituesi. Me sa duket, Berisha ka marrë masën më të madhe të demokratëve, në këtë kohë që Yuri Kim nuk ka thënë asgjë për skandalin e 400 milion euro të vjedhura nga inceneratorët, nuk ka folur për shkatrimin e shtëpive në tokat e zaptuara të 5 majit, dhe që vazhdon me fotot me oligarkët dhe me cicërimat e asaj të habitshme që tregon edhe një herë që diplomacia amerikane nuk është në nivelin që ka qenë dikur. Në rubrikën histori, rënia e shtatores Hoxhës dhe se si Ramiz Alia donte ta nxirrte jashtë ligjit Partinë Demokratike. Gjithçka për sportin në atë kohë, por ti ke qenë njeriu që ke folur përpara viteve 90 për atë regjim. Këtë e kam parë me sytë e mi, këtë e kanë parë dhe ata që ne na rrethonin ose që ishin bashkë me ne. Ke qenë një personazh shumë i guximshëm, shpeshherë ne e kalonim me të qeshur, por në atë kohë mund të përfundoje në spaç, mund të përfundoje ku diun në internim.
familja jote, familjet tona mund të ishin të penalizuara, por përveç datës 20-21 që unë kam qenë në krahun tënd, unë e maj më shumë mirë që unë kam qenë në krahun tënd dhe ti ke qenë një nga, e thash edhe publikisht, ke qenë një nga personazhet që udhëhoqe turmën, ose më fal, jo turmën, demonstruesit, sepse ata ishin njerëz të revoltuar nga ai regjim që erdhën u mblodhën atë ditë mirë të këqij të vend, të pa vend, se ka pasur edhe të vend, nuk diskutohet, por unë e kam këtu edhe sot e kësaj dite, në momenti ke hotel Dajti përpara të rruga, ti ke qenë në krye lart, unë kam qenë aty diku në një largësi nga ty, sepse ti more përsipër që ti këta demonstrues ti çoje drejt synimit që ta kishin te bloku, pra synimi ishte bloku dhe unë e kam parë me sy të mi. Tashmë edhe në një intervistë që pash para një 2 javësh, nuk e di, profesor Ceka në Ritani që foli tek Fepsiu dhe e pranoi që ka qenë ai personazhi që është që u kthe dhe unë e kam parë me sy të mi edhe këtë ngjarje. Prandaj dua të them që gjërat e vërteta duhen thënë ashtu siç janë. Pastaj ato përfundimet i nxjerrin vetë njerëzit, por thash janë shumë njerëz që më surprizojnë që nuk mbase nuk i kam vënë re, mund të jetë edhe se më thënë defekti im, por unë kam qenë atje dhe e di shumë mirë ngjarjet që kanë ndodhur. Dhe sot dalin të gjithë ata dhe thonë që ne hodhëm shtatore, ne bëm këtë, ne bëm atë. Edhe çuditërisht tash njerëzit që kanë bërë këtë gjë nuk flasin fare ose nuk u bien ndërmend. Thash, këtë e kanë parë të gjithë ata që janë Tiranës vërtet, njerëz që kanë luftuar, domethënë që kanë dhënë ata kontributin e tyre për këtë çështje, që është një çështje mendoj shumë e rëndësishme sepse jemi në një situatë tepër delikate. Mendoj ata që mund kishin bërë diçka më shumë për këtë, pjesa më e madhe janë larguar nga Shqipëria. Zgënjim i madh. Zgënjim i madh duke përfshirë edhe ty, që ishe një nga partizanët e demokracisë, një nga luftëtarët e vërtet, ke qenë mëse i vërtet në ato mendimet dhe shprehjet e tua, e ke shprehur botërisht, e ke shprehur thash edhe në situata që mund të përfundoje diku ku mund mos gjendesh e kurrë. Thash në një ditë që ne jemi në një pyetje ose në një dilemë të madhe, domethënë themi që ore çfarë ka ngjarë, domethënë kemi parë në një film, kemi parë këto sekuenca, i kemi parë në një film, apo këto janë sekuencat e vërteta. Bide jo më shumë se 7 minuta e gjysmë, 8 minuta në bobinën e parë që kisha unë. Shumë vështirë. Pavarësisht se ne lëvizim edhe me atë klufin që ndrohesh filmi, duhet punonim në një pjesë të errët për ndruar, edhe isha vetëm fillikat. Domethënë kisha një gjendje emocionale me të vërtetë tepër të vështirë. Çfarë u ndes kamera tani? Domethënë kamera duhet të ndezun rreth besoj një 3 çerëkore përpara se ndodhte kjo punë, 1 orë përpara se ndodhte lëvizja e njerëzve. Sepse shumë interesant. Tani si më fal, kamera me film si funksionon? Njësoj me elektronika, e ndalon? Jo, kamera nuk. Po ndes nuk ndalohet? Po nuk ndalohet, ajo ndalohet, por të ndaluar po do ta llogarisësh. Që ato që do filmohet? Po, nuk film. Domethënë duhet të jesh shumë racional në pasurimin e një aktiviteti me film. Nëse ju ishe fillestar, e ke zanat. Absolutisht. Unë mund ta bëj atë gabim. Absolutisht, por ishte momenti, dita ishte shumë e veçantë që ke parasysh nga nuk di ora isha maksimale. Isha i detyruar që të përllogarisja filmin, kuptonti në momentin që të merja pikën kulminale të rënies, sepse unë mund të filloja xhirimin. Audio s'kishim. Audio s'kishte, natyrisht s'kishte, sepse ishte e para që ishte pozicioni shumë larg, plus që për më tepër që duhet tekniku me veten, që normalisht ka një shoferi. Ishte shoferi në kohë, është e vërtet. Shoferi ma dhe ndryqimin dhe audio. Është e vërtet. Racional. Është e vërtet. Kështu që, domethënë një 3 çerëkore përpara, unë e fillova xhirimin, mirë po duhet llogarisja metrat e filmit, sepse unë do të merja turmat që hynin dilin, s'kapja momentin. Ai që ishte pjesa kulminante. Patim rrezik se mund të shtynte dikush, nga kurreshtë njerëzit mund të shtynin, ose do të shtynin. Domethënë, unë atëherë do ta shpjegoj me figurën që kam realizuar. Në qoftë se vëre, në momentin e rënies së busit, aty ka lëvizshmëri. Pse ka lëvizshmëri? Sepse unë isha i detyruar të shkoja me turmën. Domethënë, turma në një gjendje emocionale të pakontrolluar më. Njësoj si me Mubarakun. Domethënë unë kam shkuar val
po të vëshëre me turmën. Ndihet ajo. Ndihet dhe në materialin filmik. Dhe biles për mua ishte gjendja, domethënë është pjesa më e bukur atij materiali, sepse ndihet reflektimi nga momentin e hyrjes qenve, tërheqja e turmës, futja prapë e turmës janë plane të qeta, plane që pasqyrohen shumë bukur. Plan të madh. Për mendimin tim, plane të mëdha që pasqyrohen nuk ka një gjendje tensioni. Se kur fillon ajo? Ajo fillon. Aty reflektohet domethënë që ka qenë një moment shumë delikatimi. Llogarite bordur një mbani mend. Ti bën mend. 2-3 plëm kam qenë. Më shkurtër. Xhami trash ka qenë, po që mund të thyej. Ajo dhe nga pakujdesia. Gjithçka mund të ndodhte ki parasysh nga kati i tretë, jo unë, po me 10 të tjerë me mua bashkë, kush e di ku do përfundonim. Situatat këtu, vandalizmat pikërisht. Pardia ishte këtu. Ishte ne bëm lejnë për ende edhe këtu. Kupton? Edhe ju thash. Kupton që mua nuk më mbetet alternativë tjetër. Ose i jepim fund kësaj situate, ose do shpall detyrimisht gjendjen e jashtëzakonshme. Dhe kjo është pikërisht, ja unë po them, ky është marrë shpallet duke filluar nga data 22 për një afat pacaktuar gjendje e jashtëzakonshme. Do më 22. Sot jemi 22. Do më ishte për partije. Tamam partije i kam mbledhur edhe ju. Ata e dinë që mohojnë, duhet ndalen partitë, ndalet aktiviteti i tyre, e shtypi e gjitha. E dinë atë ata? Jo, e dinë. Prandaj ato i trembeshin kësaj. Po unë ja thash, vërtet ishte vendosur. Por unë i kërkova autorizim presidiumit që vendimin ta marrin, po të orientohemi sipas zhvillimeve. Sepse e kam të qartë që shpallja e gjendjes së jashtëzakonshëm nuk është vetëm fenomen i brendshëm, ka dhe efekte në opinionin jashtë. Dhe ana duhet të krijojmë situata të tilla? U vën kryq zgjedhje. Prandaj kjo që ta themi këtu në rast kundërt vendosja e gjendjes së jashtëzakonshme do të jetë e paevitueshme. Nuk e di si mund të redaktojë ndryshme. Domethënë, ata që goditën Enver Hoxhën donin Gjakderdin. Donin një fatkeqësi për masa kombëtare. Jo, mund mos bjerë Kiço. Jo, mund mos bjerë jo. Se mund ta vesh këtë, donin një fatkeqësi. Çiko, është çështja këtu që duhet kemi parasysh psikologjinë një çik mbar kombëtare. Është e vërtet kupton që realisht neve të gjithë e kuptojmë që domethënë duhet evituar me çdo kush Gjakderdhi. Kështu? Dhe kjo më merr mendje është në masën e gjerë popullore është ky mendim. Por kur vjen puna në një çështje delikate, ja siç erdhi tek çështja e monumentit të Enver Hoxhës, ka njerëz që thonë nami të bëj. Ë? Domethënë megjithse thellë në zemër thonë të mos ketë, përpara një gjë të tillë, erën syt namit. E kupton? Jo, shiko, namit të bëj. Bani sa për të themi gjë, kështu kret familjare. Fëmijët e mi, më thanë shtëpi, po mirë çam. Kupton? Jo, më thanë këtë. Po të shtrihesh për to. Sa oficera, edhe komunist, kupton? Edhe kanonin mbi trupat tona pa të shkoni atje. Jo, po them kështu domethënë, jo, dëgjoj. Ata me siguri do t'ju hypin sipër, e do i bënin pashavure. Është qartë kjo. Pra turma kret të duhet të them që përpara një momenti të tillë, njeriu ka emocione, ka ashtu. Thot nami të bëj, kupton? Kështu? Po ti thuaç, domethënë ja, edhe Haxhiun ta pyesish, nami të bëj, thot Haxhi. Ja, shiko, ja kështu, bukur. Por tash ti, po ti thuaç Haxhiut, po mirë Haxhi, a je dakord që të vriteshin 100 vete? Jo, do thot. Jo, për Gjakderdhi jam. Unë kur kam dhënë ultimatumin, edhe krejtë dalën kombëtare, zgjidhje dhe ndika mare, shkuan topat e mitregosha,
Mirë, po ishte tjetër, Edhe kishin kokën me vete, tash e kemi kokën. Ashtu është, po ishte një situatë tjetër, se ishte armiku më ashtu. Ishte më i qartë, më i qartë. 3000 ata ne ishim. E mirë, dakord, po ishte si pami. Po, çdo gjë e kam hallin këtu tash. Që jo, e kam këtu çështjen që kjo ide, domethënë kjo ide që ata donin gjak berdhi, dhe donin një fatkeqësi me përmasa kombëtare. Domethënë në fakt ata kërkojnë se ka forca me të vërtetë edhe bërtasin duam gjak, ultrafashist, ka nga ato. Atëre këta në këtë mënyrë si thuaç ne do të jetë patjetër. Më duket mua që ku do më sillin. Jo, i thash po më thash mos na regjistro, mos na jep këto gjë na shtëpi. Si ose ato që na fosin nuk isha Alfonsi. Unë mendoj, po ma ka fajin po i vllai këtij, prokurori. Unë mendoj që prokurori mundet ta denoncoj edhe të kërkoj ashtu proces hetimor. Këto nuk janë më çështje partijake. Unë nuk të them, dakord. Ti mundet të kritikosh Enver Hoxhën ta zën politika arsimore, nuk e ka bërë mirë, dakord? Thuaj, drisa duhet, kupton? Ë? Nuk është sjell mirë ta zën me, ku diun, lëvizjen e grave me që kemi një shoqe këtu, ë? Mirë, dakord? Ose nuk është bërë mirë çështja e kolektivizimit. Mirë, dakord? Fol. Nuk është s'ka qenë rregull lidhur me proporcionet midis ekonomisë, industrisë rënd, industrisë lehtë. Dakord? Ke drejt kritiko dhe unë nuk të dënoj për këtë. E kupton? Po ama. Kupton? Të më thuash Enver Hitler, a kjo është ofensë kombëtare? Nuk është fjala më për person, nuk është kritik kjo. Dhe ky është ajo qëllimi kur thot fyerje poshtruese. Kupton? Nuk është çështje, kupton, se më thashë disa librishës. Po ti në artikull që shkruaj dhe i kritikove Enver Hoxhën, marrë prapë. Të thirrë prokurori thash për këtë? Jo, tha. E po ajo është çfarë thua thash për dekret. Sepse prokurori nuk e pa të arsyeshme të thras, sepse ti ke kritika, nuk ke fyerje, ofeza. Po unë me ty nuk jam hiç dakord për ato që ke shkruar. Domethënë e kam këtu fjalën që ka disa gjëra në këtë çështje kombëtare, si si unitet kombëtar, të cilat janë të shenjta për çdo qytetar të vendit tonë. Addressing a crowd in Tirane, Albania, the most closed society in the world for 50 years. I go to Tirane, the first high-ranking American official ever to go there in 55 or 60 years, to address a crowd in a city of 250,000 people, and 450,000 people show up from all over the country. They've come in. And they're chanting freedom and democracy, and they've got signs out there with my name on it. And they weren't there to greet me, they were there to greet the idea that the United States of America represents, to greet freedom. And it was a really emotional experience. John Dancy with NBC News was on the trip with us, and he'd been a political reporter for years and years covering political events here in the United States. He said he'd never seen anything like it. And I must say, in 5 presidential campaigns, I'd never seen anything like a crowd of 450,000 people. Não, Robert Papa, não.